Investimet e realizuara në Sarand të vitet e fundit kanë sjellë më shumë turist gjatë këtij viti. Përfaqësuesit e bashkisë konsiderojnë 2022-shin si një vit ku kanë pritur më tepër turistë huaj se sa vendas. Kryetari i bashkisë Adrian Gurma thotë se këto investime, të cilat po vijojnë ende, siç është investimi i lëkurës kanali Çukës edhe Shëtitorja, po japin një pamje tjetër qytetit bregdetar të Sarandës. Kemi kaluar një sezon mjaft të suksesshëm turistik. Jemi akoma në vazhdim të këtij sezoni, sepse për fatin e mirë, pritshmëritë kanë qenë të realizuara, kanë qenë përafër numrave të vitit 2019, i cili ka qenë dhe viti më i mirë për sa i përket qasjes fluksit të turizeve dhe të kapaciteteve akomoduse dhe shërbyese në bashkinë e Sarandës. Është shumë e rëndësishme ta themi që turistët që kanë ardhur këtë vit kanë ardhur, po pushojnë dhe patjetër nga referencat që kemi marrë, sepse ne kemi organizuar dhe një voz pop, një marrje opinionesh nga drejtoria e turizmit pranë bashkisë Sarandë. Opinionet e gjithë turistëve kanë qenë mjaft pozitive dhe shpresojmë që ky trend pozitiv të ndiqet edhe për vitet në vazhdim. Edhe një fakt shumë pozitiv i cili e ka ndihmuar ndjeshëm prurjen e turistëve këtë vit në Sarandë është përmirësimi ndjeshëm i infrastrukturës. Kjo shëditore që ne po diskutojmë tani, rruga lëkurës kanali Çukës, e cila ka bërë të mundur që të gjithë qytetarët që duan të aksesojnë Butrintin dhe Ksamilin shkojnë shumë shpejt në Ksamil dhe në Butrint nëpërmjet asaj rruge, duke lehtësuar ndjeshëm trafikun në qytet, por edhe konteksti i ri i rrugës Kardiq-Delvin bën të mundur që Saranda të jetë shumë më afër, jo vetëm me Gjirokastrën, me Tepelenën, me Përmetin, por të jetë më afër me Tiranën dhe me viset e tjera. Kështu që Saranda ka pasur bum turistik dhe unë shpresoj që të gjithë këto komponentë që tham do ta përmirësojnë ndjeshëm ofertën turistike dhe do ta bëjnë gjithmonë Sarandën destinacionin e kërkuar nga të gjithë. Ndërkohë që është marrë edhe iniciativa për nënshkrimin e një memorandumi bashkëpunimi me bashkitë Fqinje, pritet që Saranda të ketë vizitor gjatë stinës së vjeshtës, por edhe të dimrit. Që në fillim të këtij viti ka ndërmarrë një iniciativë për nënshkrimin e një memorandumi bashkëpunimi me bashkitë Fqinje. E kemi nisur këtë bashkëpunim kryesisht në fillim me bashkinë e Finiqit dhe pastaj e kemi shtrirë më tej me bashkinë e Imarës, me bashkinë e Delvinës dhe me bashkinë e Konispolit. Ideja është që të gjithë turistët që vinë dhe pushojnë në Sarandë mos të jenë vetëm pjesë e territorit të bashkisë Sarandë dhe mos të shohin vetëm bukuritë natyrore dhe shërbimin e bizneseve që ofrojnë turizëm këtu, por të shtrihen dhe më tej. Dhe në këtë kuadër memorandumi i bashkëpunimit me këto bashki Fqinje i korrespondon pikërisht kësaj. Fakti që Bashkia e Finiqit është e njohur për turizmin e saj malor. Bashkia e Delvinës ka trashëgiminë historike. Bashkia e Konispolit ka agroturizmin. Të gjitha këto së bashku janë disa komponente të cilët e përmirësojnë dhe e rrisin ndjeshëm cilësinë e ofertës turistike, duke bërë një turizëm të integruar në një paketë të integruar e cila zgjat patjetër dhe ditët e qëndrimit për turistët në qytetin e Sarandës dhe në gjithë rajonin ton. Unë jam i bindur që do t'i bashkojnë edhe bashkitë e qarkut Gjirokastër, bashkia Gjirokastër e para dhe pastaj bashkitë e tjera Përmeti, Tepelena, Memalia, Idropulli, Libova, Pëlqyra, në mënyrë që turistët që vinë në Sarandë apo edhe ata që vinë në Gjirokastër të kenë mundësi të ndërveprojnë, të kenë mundësi të prekin të gjitha asetet, të gjitha destinacionet, në mënyrë që oferta turistike, siç thash, kaq e pasuruar të jetë e prekshme nga të gjithë. Edhe pse në sezon vjeshtë Saranda po vizitohet ende nga turistë, ndërkohë që gjatë sezonit turistik, sipas statistikave të zyrës turistike, në këtë institucion shifrat flasin për një rritje të konsiderueshme prej 15 deri në 20% më shumë krahasuar me vitin që shkoi.